Përshëndetje miq të emisionit e përsi dhe faleminderit për mundësinë që më jepni të flas për kampionatin botror 2026 që ka nisur prej datës 11 qershor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanada dhe Meksik. Ka nisur ndeshjet e dyta në grupet A, B, C dhe D dhe skandali më i madh për mua është eliminimi i Turqisë nga kampionati botror. Një skuadër që vinte nga play-offi i zonës së Europës, ku fitoi 1-0 me Rumaninë në gjysmëfinale dhe 1-0 me Kosovën në finale në Fadil Vogrit të Prishtinës. Dhe humbja 2-0 me Australinë apo 1-0 me Paraguajin tregon që kjo skuadër nuk ka merituar të vijë deri këtu. Pavarësisht se ka emra si Hakan Çalhanoğlu apo Arda Güler, edhe ku ka luajtur në play-off përballë në Rumanisë dhe Kosovës, nuk është se ka shkëlqyer në paraqitjen e saj. Që do thotë që vetëm Turqia, por edhe Bosnia-Hercegovina me 1 pikë në 2 ndeshje, apo Çekia në 1 pikë me 1 pikë në 2 ndeshje, janë po në të njëjtin nivel. Dhe përjashtim bën vetëm Suedia, që pavarësisht se I kishte bërë ndeshjet miqësore jo në nivelin e dur, 1-3 ndaj Norvegjisë dhe 2-2 ndaj Greqisë, shpërtheu me Tunizinë 5-1 dhe shkarkoi të parin trajner të këtij kampionati botror që është Lamouchi I Tunizisë. Në këtë kuptim, play-offi I zonës së Europës me skuadrat që çojnë në kampionatin botror do të jetë për mua është një dështim dhe duhet parë, sepse kanë mbetur skuadra që ndoshta edhe për nga emri dhe për nga fanellën nuk e meritonin të ishin jashtë këtij botrore. Ka dy fenomene, Shtetet e Bashkuara të Amerikës me shpejtësinë e tyre, me teknikën e tyre, që jo vetëm kanë fituar 4-1 me Paraguajin dhe 2-0 me Australinë, por kanë bindur një glop që janë ato skuadra që po bëjnë surprizën në këtë kampionat botror. Është skuadra e dytë që është kualifikuar për në një të 16 e finaleve, sikundër dhe Meksika, pavarësisht se në 2 ndeshjet e parë 2-0 ndaj Afrikës së Jugut dhe 1-0 ndaj Koreas së Jugut, nuk është se ka shkëlqyer. Sikurse nuk ka shkëlqyer as Kanadaja, Norvegjia është ndoshta një tjetër surprizë e Shtetit e Bashkuara të Amerikës, me paraqitjen e Haaland, por jo vetëm, sepse është skuadër që ka shumë alternativë.